Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe jemi në ditën e 18 të udhëtimit tonë në këmbë dhe vetëm në këmbë nga pjesa më jugore e Shqipërisë, që është Qabota, deri në pjesën më veriore, që është Vermoshi. Jemi nisur pra vetëm në këmbë dhe jemi në ditën e 18 në një vend që nuk e di ti u them se ku jemi sepse harta kur e pash në tepelen thjesht nuk tregonte asnjë fshat vërtet. Gjetëm ca shtëpi të braktisura, dje binte shi, duhet kisha ndëj në Memalia, i po më vazhdova rrugën më të lartë, një rrugë të panjohur, ku fshati radhës, ku shë di se ku do tjetë, dhe pas i eca, eca, nuk doja të hapja qadrën, sepse qadra pikon uj, binte shumë shi, erdha në një shtëpi të braktisur, në disa shtëpi të braktisura, por i pashtë gjitha një nga një, dhe në njërë nga to, gjeta një vënd me dyshek, një dyshek i vjetër leshi, që s'duhet të ulesha në të se ku i djetë se që pëson, por mora qadrën e kampingut, edhe e shtriva, pa e hapur këshut ma, dhe normalisht e shtriva në atë dyshekun, dhe e kam fjetur në dyshek për bukuri, në këtë hotel me zero i, që s'ka as drita, e shikoni ati që e ka atë qelsin e dritave, po drita nuk ka normalisht, kështë edhe drita do rria këtu, s'lëvizia nga mëndi, ka një kuzhin që s'ka lavaman, ka dollap, ka gjërat që nuk i plaçki dot njerëz sepse si nxjerrën dot nga dritaret. Sot kemi udhëtim akoma, për momentin ka pak diell, por nuk i dihet asnjëherë, prandaj do të zgjojmë sa më shpejt, të ngrihem, të bëhem gati, të marr çadrën, të marr sleeping bagun, të marr gjërat e çantës dhe të vazhdoj udhëtimin se po më zuri shiu në rrugë, nuk ka shtëpi rrugës. Nisemi. Nëse me u zgjova në mëngjes dhe po shikoja këto shenjat këto. Për shembull atje duket harta e pjesës perëndimore të Shqipërisë, ja ku është me Vlorën, me Durrësin, me Shkodrën. E gjitha duke vërtet si harta, ja shikoj kjo pjesa këtë, harta perëndimore e Shqipërisë. Këtu më këtë, kjo këtu do të jetë Bërzoll. Këto shikoj normalisht kur jam këtu. Kurse atje është një njeri. Jo vetëm është një njeri, po mund ta kuptoni që ky është Jack Nicholson, edhe po shikon murin, edhe po i thot murit, hapu, hapu, të gjitho ati. Edhe këto po shikoj kur nuk kam që bëj, sepse dhe me bateri jemi keq, dhe gjithë tjetër s'kemi që bëj. Ja, këtu kam varur bluzën time, gjupin, bluz, gjup, që është, nuk e di si quet, që teorikisht duhet ta mbron të më mbron nga shiu, por nuk më mbron nga shiu. Me atë shkopin kam mbyllur derën sepse nuk mbyllej mirë. Këtu kam varur pantallonat që u lagën. Edhe këtu është dritarja e cila në mëngjes. Dritarja duhet hapur që të hyjë erë. Jo se si këtu, normalisht shikoni gjama këtu. Por do e hapim, dhe me shiko se jemi pronar të mirë të kësaj shtëpisë që sa po futëm. Këtu ka ndërtesa të tjera në të cilat është ku të futem e ku të dalë. Dhe u futa këtu. Të pak në kisha një vend për të fjetur, kemi si të shikoni këtu. Mirë që nga kemi fjetur në dyshek. Edhe hidhe është këtu në dyshek, edhe është aqë mirë, aqë bukur, sa që dhash jam e fatë që fjeta në këtë vënde, shlodha kockat sot. Si të qoftë, duhet ikim. Bemi gati dhe të ikim.